ekspertëve të mjekësisë ligjore. Kur e themi të dhimbshme, është puna madhore doktor Arsim Gërxhaliut, shka për mu dhe familjen tem. Doktor Arsimi është një nga punëtorët më të mëdhenj që kom takuar ndonjë, pastaj edhe puna e tij me zbardhjen e eshtrave dy herojve të mëdhenj të Kosovës. Besoj që nëse ato janë djeg, puna e doktorit do jetë përgjithmonë në mendje tona, në zemra tona, dhe ne jemi falimderus. Kjo është një inkurajim ndaj personalitetit doktorit. E di që sot kë jemi ndërgju me doktorin në telefon e kam pa që ishte shumë i mërzitun, dhe po të njëjtë atë fjalë që po i them tani në televizionit juaj, ja kam thënë edhe doktor Arsimit. Edhe ja dërgoj prapë një porosi, doktor t'jesh krenar me veprën tënde, me punën tënde, jo vetëm ne si dy familje të mëdha kosovare, po dhe gjithë kombi shqiptar, për gjithmonë do jetë mirënjohës ndaj teje dhe punës tënde. Bashkëdaljes analizës për fundimtare që a ishte i sa bëlletini, baba imi ndjerë me diskutime ne, babi imi Gjavite, për nderimin e madhë që a i kryu një punë të madhe ndaj neve dhe kombi shqiptar një kosesht, a i tha doktor gjele një nga pjesë të eshtrave ti së së ti dëshiran. Dhe baba i kështë e mendu mirë që t'ja jap gishtë në isës dhe ka luftu gjithë jetës e ti. Përveç se doktori me miri që ka miritu, dhamin e ti e ka marë si ta kem suvenir për generata tjera ta shopin dhamin i sabulitinit, është ajone që e maj për personalisht për vetin. Tane nuk e di forma e djegës në qëfar mënyre ka ardhë, si do që tjetë është me keqarje. Me keqarje normalisht e kemi pritë edhe djegën e zyrës doktorit.